Si pas, si pas akta kuzës, qëfar përgjëjësie kanë për këto njëjarja? Po, pikrisht, akta kuzës... mbi të cilat, të cilat është ngritur edhe akta kuzës, akt qëfar përgjëjësie që ka është në faqë, krasnichi, veseli, kem, apo edhe regjep selimi? Kjo ka të bëjë me përgjëjësin e shtabit përgjithshëm? Jo, këtu ka, ka të bëjë, kjo është me përgjëjësin komanduse, por ama, përgjëjësia komanduse në procesin juridikët Kosovës nuk Pra në gjykanë në ndërgomtare, për krim dhe luftës, në bas të të Romës, do të jetë pika një, është neni 28 pika 1 përcakton qartësisht përgjegjësinë komanduese të personit që ka qenë komandues dhe nuk ka rritur të kontrollojë atë çfarë kanë bërë trupat ose nuk ka pasur dioni aty i bie përgjegjësia. Ëh. Mm -hmm. Kjo gjë në procesin juridik, pra në sistemin juridik të Kosovës nuk përmendet askun. Pra po dënohen për një vepër që janë dënuar të tjerë më parë. Po gjykohen. Po gjykohen, po. Gjukohen, po se nuk duham ta, do të thënë ta para vendimin. Mba, ok, unë fali, okay, po gjukojnë. Ne be, besojnë që uh, po duhet të dalin pa fajshën. E dita, të regonë që fakti që ata akuzojnë për vepra të kryra nga marsi i vitit 98. Atere, këtu kemi një proces totalisht të qëllim fërën kundur shtrishimtare të Kosovës dhe ju kundur tre personaj, ose katër personaj, për arsye se... Nga marsi 98-ës po, dhe në shtator të nëndës, ta shumë e rejoni të them që nga marsi 98-ës dhe në ushtrija shtrishimtare të Kosovës, shtabi i përgjithshëm në të cilin ka marrë pjesë, Hashim Thaçi, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi, pra si antar të shtabit të përgjishëm, pra duhet të përshëm qërësisht që nuk kanë qënë u të ushtërishim të Kosovës, por kanë qënë antar të shtabit përgjishëm dhe shtabit përgjishëm ushtërishim të Kosovës, për bëjnë nga 12 drejtori. Pra një drejtori e drejtonte, një nga to drejtori dhe drejtonte Hashim Thaçi, drejtorin politike, drejtorin e shërbimit informative drejtonte Kadri Veseli, Recep Selimi ka qënë kry Kurse Zoti Krasniqi ka qenë zëdhënës i shtabit përgjithshëm. Dhe kanë qenë edhe drejtoritë e tjera, plotësuese drejtoria operative, drejtoria logjistike, drejtoria xhenjës, pra ka drejtoria e mjekësisë, pra ka pasur disa drejtori, 12 drejtori funksionojnë shtab përgjithshëm. Dhe shtabi përgjithshëm ka pasur shef të shtabit përgjithshëm dhe mbi të ka pasur edhe një komandant të shtabit përgjithshëm i cilin në atë kohë ka qenë Komandanti i shtabit përgjithshëm, por ky shtab përgjithshëm për cilin po flasim është themeluar me datën 10 qershor të vitit 1998. Pra, ata akuzohen për vepra nga marsi, dherë në nga marsi. Pa, sen, ndërtuar, pa ndërtuar, e, dhe, po, me përgjësine e shtabit përgjishm, përgjishm, po, me përgjësit drejtusë. Po, kjo po, po, shtabit përgjësime, përgjësit është ndërtuar në dhjetë që, qërëshorë të vitit 1998. Për para këti, kemi pasur një shtab tjetër, ndërtuar në vitit 1996, dhe asë njëri nga këta persona, nuk ka qënë antari këti shtabit përgjësime. Kjo shtabit përgjësime, Po shojë se funksionuar e me datën 7 mars të vitit 2008, kër uvra Ademi Ashari me familjen ti. Ademi Ashari isha antarë i këtë shtabit. Normalisht, kishte pushuar se funksionuar ishte disfunksional nga viti 97, nga janari viti 97, nga janari viti 97, janari viti 97 drejtu të si këti shtabi në atë kohë që i edhe si koordinator i grupeve, sepse në atë ushtria shqimtare e Kosovës ishte organizuar me grupe të armatosra në bas të zonave, pra grupi PES, grupi Lapit, grupi PES kërësoj nga Shkërgjena Redinaj, grupi Lapit nga Zahir Pajaziti, grupi Drenicës nga Adem Shari, edhe disa grupe të tjera. Dhe në këtë shtabë, Në atë kohë bënin pjesë kryesori i këtij shtabi ishte Nait Hasani, i cili kishte ardhur si përfaqësues i LPK-s, e cila është themelusja u UÇK-s në vitin 1993 dhe në 1994 dhe ky bënte koordinimin e këtyre grupeve, pra ishte si një fir komandanti, por jo komandant para se këto funksionojnë në mënyrë kolegialiteti. Pastaj në 20 janar është arrestuar Nait Hasani, pra komandant të ta quajmë si komandant të shtabit, uh -huh. me 31 janar të 97-s është vrarë Zahir Pajaziti dhe grupi i tij që bënin pjesë në këtë shtab më pas nuk ka funksionuar më si shtap, sepse nuk kishte më një funksionim të përbash dhe nuk ka pasur më veprimet të koordinuara mi dikstyre të rështape. Me vrasjen e ka qënë antar Sokol Bashota, ka qënë antar Gjela Gashi, ka qënë antar Shkelzen Aredinej, i cili është vrar, Shkelzen Aredinej është vrar me 16 pril dhe 99-ës. Pra edhe një antar tjetër është vrar me 16 pril dhe 99-ës. Këta personat e tjerë, shtabi është për disfunksional dhe nuk ka funksionuar prej marsit deri në qershor dhe në qershor u detyrua që të ndërtonim një shtab të ri për arsye se UÇK s'kishte më udhëheqje. Do dhe të thonë ti thua që akuzat janë ngritur mbi ngjarje që kanë ndodhur në një kohë kur, kur shtabi nuk ka qenë funksional. Po dhe jo nukaj, të teni... ka shtabi nuk kanë qenë funksional deri në datën 1 tetor të, të vitit 1998. Me datë 10 qershor shtabi u ngrit. Me datë 13 qershor Serbia ndërmori ofensivën pranverore Me, me të bërë, me datë 12 me kemi bërë deklaratën, pra shtabi, u shtërëshim të arë Kosovës ka bërë deklaratën publike në media për krimin e këti shtabi. Me datë 13, është ndërmarë ofensiva e Sërbis kundër pozicioneve të ushtëri shërimtare Kosovës në zona dhe luftimet kanë qenë lokale, se për ashtu ka qenë edhe ushtëri shërimtare. Dhe deri me një të torë që u arrit një marveshje armë pushimi mi dispalve, me ndërmjecimin e OSBS e dhe të organizatet e tjera, pre ati momenti, kështab filloj ringritin e ushtëri shërimtare të Kosovës, sepse dër në atë moment u shtreshin për arë Kosovës, funksionon të gjithë Kosova ishte vetëm një zonë, dhe ishte ndarë zona e Kosovës dhe zona e Majdoniës. Prej datës një tëtorë u ndryshua dhe u përjaçtua Majdoniëa nga kjo, nga kjo hardë, nga kjo ide, dhe u vetëm kosova. kosova, dhe Kosova u ndarë pasaj në zonëa në vete, në gjarë zonëa të në ndryshme.